sa bukur, erdhëm, erdhëm në fond. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje nga mua dhe Argjira Spansa. Se jemi këtu së bashk, se gjithmonë Argjira nuk ndahet në mua. S'kam ç't bëj. As Benja. Faktikisht, gjithë ata që po na ndjekin u bë pak kohë që me mua nuk janë parë në një projekt, kështu që është kënaqësi për mua të rikthehem, dhe të rikthehem po me këtë projekt që unë kam shumë gjanë. Dhe në trip, me si po pritëshim, takoshim edhe me ju, se është një epizod që e keni kërkuar shumë, është një program që shumë ju ka pëlqyer, dhe kjo është arsyeja pse jemi së bashku këtu. Në sezonin e tretë? Po! Po sezonin e tretë, ke filluar pa mua dhe tani Argjira dhe Benjada gjithmonë së bashku në Gjithë në Trip kemi shumë gjëra të bukura për të parë bashkë. Do të shkojmë në Mali, do shkojmë në plazh, do shkojmë. Do shkojmë faktikisht. Jo vetëm në Shqipëri, po tjetër. Edhe në Kosovë, Maqedoni, Malzi. Oh, me zonë po presi, me zonë. Vjet kemi qenë edhe në Turqi, kështu që nuk i dihet. Ndoshta edhe në Itali, Argjira. Ndoshta edhe në Itali. Po, kam çaj ide, kam çaj ide. Ma vonë do flasim. Gjithsesi ne kemi vendosur që puntatën e parë të këtij emisionit ta nisim pikërisht në Tiranë tek Arte Boutique Hotel. Është një hotel fantastik, besoj që gjithë e keni pa, është në qendër të Tiranës. Gjithashtu mund vini edhe për kafe, edhe për drekë, edhe për brunch, edhe për dark, të gjitha i ke pikërisht një hotel shumë internacionale ka parë gjëra, plot edhe me italian. Plus që edhe dizajni në hotelit e ka shumë të bukur. Gjithsesi do kemi mundësi vetëm pas pak të shihni të gjitha detajet, edhe dhomat, restorantin e të gjitha të tjera, sepse tani është momenti të prezentojmë së bashku një ftuari e parë e Gjithë në Trip, një super artist. Unë e adhuroj shumë se e ka njohur brenda në Big Brother VIP. Na ka rekudhuar, na ka zbukuruar, na ka emocionuar se për herën e parë jam pa si një princesë të fortë. E ka atë magji. Po, patjetër. Kush është ai? Unë them emrin Arber. Vëtyqi! Jo, jo, vëtyqi! A ma, sepse... Thuje, po se thuje! Do të apresim këte, Argjira! Jo, vëtyqi! Arber Butuqi! Butuqi! Do mërzit të të arbrit tani? Jo, nuk do mërzitet, ha, se e kemi me mikra. Arber Butuqi! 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 Bravo! Një zero për Benjadë! Hello, Arber! Mirë serdhe, mirë serdhe! Mund të ullish aty? Nga larkë, zama. Puse dhe për Argjirën. Mirë se erë dhe mirë se erë dhe më në fund me një super artist. Më në fund si një intervist. Ti kote fundit kemi pa shumë shpesh edhe në Tiranë. Duke qenë që ke fillu për bëngati Arbanën, për Big Brother, ja ke bërgrimin flokët. Në përgjithsi që gjithë e dim je shumë i talentuar. Por që në Tiranë kemi pa shumë shpesh Arbër. Po të pëlqen Tirana ka shumë? Se unë të kam parë në Tiranë edhe jashtë punë, pra dhe po të përës. Jam admirues i Shqipërisë, kështu në përgjithësi dhe pjesë më të madhe të kohës që më të i kaluam në Tiranë, me apo pa dëshirë vazhdimisht punë am lidhë dhe ndo njëherë që është këtë privatë, kështu që pjesë më të madhe të kohës 2-3 ditë në javë jam në Tiranë. Si po duke Tirana, që është një gjë që të pëlqen dhe një gjë që nuk të pëlqen të Tirana? Gjeja që më pëlqenë në Tiranë më shumë të janë eventet edhe një të në kohë është mundësia për të bërë bashkë njerës të artët. Dërën sa në Kosovë, kjo pikë është... Akoma e vakët. Po, është e vakës. Bukur po është ndryshe, Kosova ka vibe komplet tjetër prej... është më underground të neve, kam përshtypjen. Kosova është një qikë më cool, është më multietnik, ka gjera tjera që mangësin do shtaj ka Tirana. Kam një pyetje për Arbrin. Ti tani tash je i njohur si artisti i VIP-ave shqiptar Kosovës. Si ndihesh, si je edhe make-up artist Arban Osmanit? Arbanin u bë tash 2 vite që e njoh, edhe në disa projekte kena punu bashkë, do të thonë në disa projekte të vogla dhe of course Big Brother. Kështu që është për mua nder edhe kënaqësi me punu me një personazh si Arbana. Do të thonë prej saj njëri mëson shumë, të jep këshilla edhe në aspekte të ndryshme se normal përvoja e bën vetëm mbi 25 vite ka, që është pjesë e showbizit, është pjesë e televizionit. Kështu që mua më pëlqen përgjithësisht si personazh,
si karakter është shumë ndryshe prej personazheve tjera. Do më thonë, se cili personazh në përgjithësi është karakter në vetë dhe ndryshon se cili prej njëre tjetër. Përveç Arbanës, të ke pas mundësi me u futë edhe dy herë në këtë sezon në Big Brother që ke grimu personazhat e ty brenda. Kush mendon prej atyre që ka qenë ka vajzat, më t'i ka njoze kur e ke lyer, ose edhe dikur që ka qenë këshu qilfare. Na personajet Big Brother? Po, nga këtë sezon. Nga këtë sezon. Kjo sezon dalën shumë për sezonës tjetër, dhe më thonë, Mrena është një atmosferë pak më ndryshe. Më dhe, mirë apo më e keqe? Po, s'moj të bëj krasim është ndryshe, më përgjithsi edhe interieri mbrana i dhomës ndryshon, kështu që në fillim kur u futa kam pas pak një farë lloj entuziazmi, një farë energjie, jo e çuditshme, po ndryshe. Edhe hera e parë ka qenë një qik pak ma problematik, nuk më isha me kontrolu kështu të përgjithsi me maj situatën dur, edhe nga ka lehe koha shumë shpejt. Okay. Dere sa u adaptova pak, Ishte pak problematike kjo pjesa e fillimit. Po kush nga vajzat aty ishte më kështu që thoshte arbër pak eyeliner, pak buzë. Kërkon më shumë. Po, si është kam më shumë fiksime ndoshta. Më përgjithësi e kam pas besimin e plot. Përveç Hermionës, dhe më thonë që ishte një qik, s'kishte besim, si duket kishte ca përvoja pak më të hidhura. Po, kështu ishte nice, kishte kërkesat saj, sa jo në përgjithësi është mësu me klientet jashtë. Po, kë e grimove me shumë knaqësi, që the, okej, okay, kjo më ka dalë në vajzë. Lokum. Kemi Olëtën, po, kemi Leon, kemi Tjarën. Goca, si Tjara, si Olta. Ishte knaqësi se cila është personajt në veti, kishte stilin ndryshe. Dhe u mundum që stilimin e flukët dhe të make-upit me përshtat me stilin e tyre të veshjes. Hera e dytë ishte shumë letë dhe në përgjithësi kur e përfundova punën, të më thonë, afrova në kamerë me pa rezultatin përfundimtar, isha i kënaqur, po gjithmonë gjej vërejtje edhe në punën ta, më thonë, sikur ta kisha bërë këtë, sikur ta kisha bërë këtë. Tjetër, duke njoftun Arbin personalisht, e di sa detajist është, edhe Arbi gjithmonë e gjeni një qime kudo që tje, kështu që ti nuk je kur i kënaqur. Kur i kënaqur. Ke pas edhe kërkesa shumë në Amerika, kështu na kanë thënë. Po. Faktikisht ka pas, ka qenë para disa viteve, ka qenë në portale gjithandej pjesa me Ellen DeGeneres. Ka ndodhë një loj ftese, një diçka. Ishte koha kur viral u bën transformimet mija, kështu që mediat më të njoftu në përbut në përgjith shtetet, kanë shkruajt për transformimet kryesisht të bridal, edhe e kishen me ftesë nga Ellen DeGeneres, po... Po që ndodhi më pas? Una ishte që ata në dha një limit të kohës për dy javë me shku në show, ishte qështja vizës që për dy javë ishte pa mundur në marë, edhe kështu që... Personajet tona, shqiptare, kush është një personajë, ose dy personajë, ose dhe tre personajë, që ti ke pas marrë dhe një shumë të mirë, por je zhgënjur? Përgjithsi, po flasë, kështu me gjithë kam raportet, sinqere shumë të mira, po më rëna kohës në herë zbehen raportet, për arsye se ndodhë që kemi u thu jashtë vendit, nuk kemi mundësi për mja bë make-upin për një projekt. Që qështje të profesionale në herë lidhjen edhe pak me qështje emocionale, kështu që ne mundohemi me unite në dispozicion në gjithë herë. Zhgënimet ekzistojnë çdo ditë. Të janë njësë prej atyre më të vogla edhe ka në herë që zhvosh në mëngjes edhe pranojnë nëjë mesaj shokus, po gjithmonë i arsuetën, i thu, okej, ndoshta nuk janë mirë emocionalisht, kështë apo ndodhë nëjë mesaj i pa pritur, po unë më përgjësi i arsuetaj edhe jam falemderu se ndoshta në krahë të në më kanë dimu për marit, është talenti gjithmonë, po normal që egzistojnë edhe këna kështënësion edhe arsuet tjera cilat më kanë cilën këtë pikë që jam ditë sotet. Shtu që nuk është na i zhgënjëm kështu i marë që në këtë pikë si kjeri të ti, më dojë si zdo njëri do në të lutë na... Nga arbër bëty që... Kush ka qenë e kërkesa ma që diqme si të ka bërë një personaj VIP? Po, zakonisht... Po edhe personajet e thjeshta, jo vetëm VIP-at, jam kurioze që është një kërkes që të ka bërë kështu.
Po, zakonisht është nuk janë të kënaqur me pamjen natyrale fizike, të shtojnë pesh apo mendesh. Edhe ju nuk duke mirë, nuk shkëlqej sat. Domethënë nuk është gjithçka në pyetje make-upi apo veshja. Domethënë duhet më dhënë rëndësi edhe çmëtia mundoj patjetër pamjen fizike, gjithçka gërshëtohet edhe në fund arrihet lukë. Domethënë është pak a shumë e vërtetë ajo që thuhet të vinë me një foto të thënë më bëj si kjo. Na bëjnë si Kim. Është e vërtet. E dua lukun si Kim Kardashian. Kesh një kërkesë si unë në Shqipëri kam të ngjuar shumë. Fat këtësisht, do më thonë Kardashian s'ka një impact shumë të madhë në botë. Çdo aspekt, do më thonë në shëfë se shtojnë pesh, atëherë ka një impact në botë. Pa tjetër. Do më thonë njerës e tjeshtë mundohën me shtu pesh, për arsye se janë trend maker. Edhe gjithmonë që ato që bën Kimi, do më thonë edhe... Dihet. Personalisht futan internet edhe shëfë që ka bo që ndryshimi. Po njerës duhet me pas parasysh se cili person është personaj në vete. Se cili i kemi të metat edhe pjesët e bukura apo të mira tona, si nga pamja fizike edhe shpirtnore, edhe gjithmonë duhet mi qitë në pahët bukurat. Nuk mujna mu krasu asë njone me tjetërin. Do më thonë, në shën rrugë isha në Milano edhe shifja njënë shumë bukur, ta jo zëtë, pse si kur t'isha dhe një qikë me gjatë, po thjesht unë jam ardhur. Duhet ta pranojmë veten ashtu siç jemi. Kjo është mesazhi më i rëndësishëm. Unë kam edhe një pyetje tjetër faktikisht, se them, le të themi jemi drejt fundit, po më duhet ta di patjetër, sa e egër është konkurenca në biznesin tënd? Sepse kemi dëgjuar shumë llafe, lart e poshtë që ju make-up artistët grindeni me njëri tjetrin, ziheni. Fakt mirë se është kam raporte shumë të mira me gjithë make-up artistët, si në Kosovë edhe në Shqipëri. Ndoshta e bën edhe eksperienca të vetën se u bën gati 10 vite që jam në treg, edhe make-up artistët tri që futen në treg mundohen a mi suportu edhe mi u dhonë këshilla. Bilesun, kam parë të ekipi jotë janë shumë vajzat të reja. Po, unë ekipë kam 26 persona që punojnë për mu, janë pjesë e ekipës studios, kështu që mundohen a mi dhe unë këshila mi mësu në aspekt profesional edhe nuk i shë si konkurentun, po të them se cili e ka stilin e vetë të punës, ka punë për gjithë edhe fatmirësisht nuk i tut në konkurencës në asnjë lloj aspekti, është arbër, është arbër edhe mu më karakterizën kujti. Mënyra se flasë, mënyra se vishë. Bravo, arbër, kje vjen në sigurija e vetës. Që do ishte një këshill shumë e mirë për, nga ti, do me thëmë, për gjithë me make-up artistët e rinë që duan t'i futen kësaj pune, por në base kanë edhe atë stepjen që a ecën, a se ecën, sepse tani me të ndrejtën se cila lagje ka një make-up artist, ka një parukjer, më thënë është një fush që është zgjeruar shumë. Kohën kur jom futën në industritë e make-upit, më thënë para 10 viteve, nuk ka pas make-up artist mashkull në këtë profesion. Mbaj me ndë shumë mirë, se ne njihemi. Shumë vitesh, edhe ka gjenë këgja sfiduse për me të abesu klienti, dorën, femra botën e klientë e lësë që e shërbej, shtu që ka qenë shumë problematike me fitu besimin në tënë, për arsye si një mashkull i shërben. Edhe gjithë mund ka pas clash të kulturës, do më thonë janë shumë pikpytje mashkull për shërben, duhet me pas kujdes. Okej. Koha kur kom fillu, nuk ka ekzistu Instagrami në atë kohë. Do më thunë, nuk ka qenë sa po pa fillu trendi Instagrami. Fillimet e veta. Fotot e para kur i kam bërë, ka qenë një fotograf turk që rastësisht e pata njoftu në Prizren kështarë për një festival të filmit. Edhe i mbledha ca goca të lagjës, si ju bëra make-upin, stilimin, i vesha dhe i bëm fotot. Mas dy javë, më kontaktoj i Rajs Refi më në Rajs Refin, do më thunë në atë kohë nuk ishte as furqe, as make-up me aftushëm. Edhe pra se kohët gjithë shka ndryshoj. Qëfar ka ndryshuar? Ka ndryshu, përmënaj, kom fillu në përdhejës shpis me ofru shërbim në një dhumë të vukel, ta një gjithë shtëpinë në kom shëndru në një studio. Atëherë nuk isha as asistente, ta një kom të ku 30 vetë që punojnë për mu. Gjithë shka ndryshon me kohë. Andaj pëthem, dëshira dhe vullneti,
gjithmonë të shpërblehen dikur dy ndoshta një dekadë, po mas një dekade, në çfarë se i përkushtohet një profesioni gjithmonë kemë lëzu. Arber, për neve ishte kënaqësi që të kishim në intervistë. Kjo nuk do mbaroj këtu se ne kemi një plan pak më vonë, diçka shumë interesante bëjmë bashkë. Do të ndjekim ku do shkosh ti më vonë pastaj. Sot kemi një ditë të plotë me Arber Bytyqin, një ditë në jetën e Arbrit. Faleminderit për ftesën, ato është kënaqësi sidomos me ju dy jatë. Ma bo një mpiset të tilë, kështu që... Naqe, naqe në dhe edhe shqipëme. Ndërkohë të dëshkosh të bëhesh gati, dhe ne do ikim t'ju tregojmë si që u premtova hotelin, me detaje, me dhoma, me restorane dhe gjithat të tjerat. Dhe rishihemi pas pak. Argjyra dhe Benjada kanë vizituar dhe eksploruar nga afër Arte Boutique Hotel, i pozicionuar në zemër të Tiranës, një qytet që përcjell energji dhe jetë. I vetmi në llojin e tij, duke ndërthurur elementet të klasikës me atë të modernes. Me art dhe dekor të shkëlqyer, por duke ruajtur linja të pastra dhe të thjeshta. Arte Boutique Hotel ofron një qëndrim të këndshëm dhe të paharrueshëm me dhomat unike që ka ndërtuar. Në ambientet e brëndshme gjem një përfaqësim të denjtë të modës, artit, stilit dhe komoditetit. Me vëmendjet e jashtëzakonshme ndaj detajeve, hoteli ofron një qëndrim të ngrohtë dhe intim, por edhe të personalizuar. Arte është një hotel me hapësira funksionale perfekte, të pozicionuar në harmoni pranë njëri tjetrit, për të akomoduar sa më mirë klientët. Erdha. Voilà. Surpresa. Ua sa bukur. Shumë. Pëlqen se është super shik dhe plot me design. Ua, mu më pëlqej ka këtu balkoni. Gjëra më bukur janë gjyrat, si kanë miksuar kuqe me blu. Edhe një super pamje, eh? Cute. Unë kam menduar një risi. Kam e shik frik, nuk e di pse. Për këtë sezon. Mirë, hajde. Dhe nisim lojen kështu me teka qift. E dija të lojen? Pa. Dhe kush do që fiton, nëse unë fitoj dhe me thënë, dhe të bëj një sfit ty. Nëse ti fiton, dhe bësh një sfit mua. Kush e di që farë sfit dhe... Hajde, unë jam tek ti, një qift. Po, qift. Një, dy, tre. Fitova unë. La matematika non è un'opinione. I bëra tre sfida. Do të sui Graziano Stagani. Një është kjo. Dy është kjo. Publiku në ndimoni, çfarë ka shkujtur? Dhe kjo është e treta. Me hile mojta, t'ja du? Se sa le të dhjo sa te? Duo të shërbesh. Do të shërbesh shpirti, jo, lali. Jo mua. Kush do shërbesh poshtë tek restorani, tek lokali? Gjithë njerëzit. Ose do të zgjedhësh një tavolinë, ti shërbesh, ti marrësh porosi, edhe ti qesësh kafe. Kjo është surpriza më e bukur se më zor për pritja të shërbesa njerëzit. Me vërtet, ti faktikisht e ke me qef këtë ndukë. Po, kam punuar si kameriere dhe jam gati për të shërbuar, për të shërbyer. Jam gati për të shërbyer. Kjo është si muzikë. Jam gati për të shërbyer. Gjithë njerëzit te Art Boutique Hotel. Hajdini me mua. Do të tregosh aftësitë tua. Vamos, gati. Në Arte Boutique Hotel do të gjeni një bar dhe një restorant. Stili gatimit është europian dhe tradicional. Stafi kualifikuar me 30 vite përvojë pune në Europë. Për të gjithë ata që kanë shpirtin e festës, në Arte do të gjejnë veten, duke u argëtuar e duke dëgjuar muzikë të mirë në festat fantastike që Arte organizon. Atëre, mirë dita! Mirë se vini. Ua, Miranda. Unë u apitën po ti këtu. Atëre, kam humbër sfidën e ditës me argjirën dhe tani do të shërbej. Çfarë të dëshiron zemra? Një espresso. Kjo është menuja, po do të shikosh? Një espresso. Një espresso. Normale. Sexy.
kamarierë. Faleminderit, do t'i bëjmë do t'i bëjmë gjithë gjërat zemra. Jo vetëm televizioni, por kamarierë, bariste, gjitha. Ne duam punën të gatshëm për të shpërndarë. Faleminderit. Erdha me një super kafe. Çfarë? Pjasë teknike Astina, Amfinasës pjasë. Amfinas? Do me thënë. Që, çdo njëri nga ne, po, një profesion tjetër përveç asaj që bën. Oh! Se për shumë mund të ndodhë që dira. Shumë i vërtet, jam dakord dhe do vi sa më shpejt me një kafe të bërë me plot dashuri. Erdha. Erdha me një kafe plot me dashuri. Të punë edhe dy biskota. Patjetër. Si dhe një godoj me zemër, asi një godoj. Bëj ashtu si duhet ta bëjmë. Tamam si jemi ne. Çupë, more, të fal gjirokast. Jemi në gjirokast. E, ç'a do? Gotuj po pastaj. Një gotuj. Të kruaj zemra jot. Dashuri do ne mjafton. Një koktel, një gotë zere, një shampanjë, një ambëlsir. Drekën e hangre. Po ç'a diet më le këto storin me diet tani ama. Ka nevojë të bëjmë diet. Ç'i sjet? Ç'i sjet? Di një shtet. Oh, falendi. Po kur në na veshësh? Kur në na veshësh në emision? Diçka të bukur. Sa gjetore tjetër do të bësh? Më thuaj dhe e bëj, pse jo? Ne kënaq. Pa tjetër, diçka seksi kështu. E ke qartë. Arritëm në Top Channel në Kashar. Dhe ashtu si që premtuam, sot e kemi një ditë të plot me Arbër Bytyç. Edhe shumë surpriza në presni. A i për momentin është duke grimuar njën nga moderatoret më të mira, ikonën e moderimit. Pa tjetër, a i është? Osmani! Se të thamë shumë me të rrure? Ardana Osmani! Më duke më interesant, më misterioze. Po, kështu. Ata, ne do ikim që të marrim vërse si janë taku ata të dy. Po, jam shumë kurioze. Ku plasti ke dashuria? Hajde, ikim i nga cmen për të kërëm sa gjëra së bashkë. Atere, Arbana, gjusë vajza shqiptare, janë kurioze. Arqira, mos qesh. Arqira, është gati për të talur me mua. Se, si se mësove, ta mam të shqipen në Beni. Ja pra, erda të ty. Ka përmirësuar. Jam shumë kuriozë të dinë si bishtë Arbana, si grimot Arbana. Jemi për parë televizionit edhe gjithmonë një perfekte në gjithë stilin, në gjithë make-upin. Falemderit shumë. Ja, kush është? Maestro im këtu, jashtë. Kurioze ne, si ju të dy si arritët në bë bashkë, ku ta, ku si, nisi? Atëhere, kur ka filluar Big Brother, Lori dhe Sara pirën Arbrin që ti ishte ai që të kujdeset për grimin tim, edhe unë mësova shumë që e pranoj ftesën, edhe që atëhere nuk kemi ndarë. Se ndrojnë, interesante. Ja, diqa jam kurioze, sepse unë Arbrin e kam mik, dhe kjo shumë detaj jest. Po jam kurioze për këto lukët e prime, që i ke fantastike, më duhet të dhe. Kur vendos? Unë kam shumë besim të Arbrit dhe a lë Arbrit në dorë. Nuk i përzije, jo, natyrë eksperimentale, më thënë eksperimentoj pak, jo shumë, dhe besoj që është i vetmi që nuk ka nevoj fare nga asë një lojë orientimi nga unë, se si ta bëj grimin ose flokët e gjitha, sepse e di, e një fiturën time më mirë sa unë. Sa mirë që nke qëtë shumë. Po, po, s'ka paru, nga si loj stresi. Sa mirë. Kur fillon grimi, nuk e të fare ta bëjmë kështu, ose nuk ka ndonë një herë që ta bëj arbër grimin dhe unë të ndryshoj me i që. Qënke rahat arbër. Prandaj, prandaj, te lepë në kërshë marë banën, ta pas ka marë mirë. Jo, po, unë përshoj që te profesionistët duhet kesh besim. Për deri sa ti ke zhjithin profesionist, ku ka mirë se ti eshi qetë, ama. Ka pas në i moment fundit që ke ndru veshëm shtu urgjendit dhe tensioni backstage-it fare, gjithë shka është e kopsitë. Kemi ashtë shumë tensionet tjera, sa që të veshëm i gri. Përsisht parë në tishme. Përshë të këshidhona veshët nga njerë, ke një mikesh, Me thënë të drejten, unë kam qef që ti ndaj kur i bëj zgjedhjet me shumë miq, me shumë njerëz. Qoftë me Arbrin për shembull, qoftë me Lorin, qoftë me Sarën, qoftë me Xhenin, qoftë me mamin tim, ja dërgoj veshin. Gjithë kanë qef pyesin çfarë do veshësh sot, edhe unë ja dërgoj foton, ja do vesh këtë. Okay. Po, kujt ja ke dëgjuar më shumë ti fjalën? Di kujt nuk ja dëgjoj fjalën që është mami. Pse? Çfarë do të shilloj mami?
Mami këshillon, pse moj mam, nuk është janë ta fustane të bukura zonja, është të dalë si zonja. Mëndoj si nuk është... Por mamin janë gjithë më onë shumë të shkurë, të ra shumë të hapora. Mëndoj si gjithë mamat janë kështo. Dhe i pëlqej me kostum shumë. Me të thënë drejtë e dhe mua më pëlqen shumë me kostum. Falemderit. Shumë se të nxera të... Të gjërat e mira. Faleminderit. Ana, unë do të di një mbarpraske, një sekret. Çfarë bën Vaki përpara si filloi Big Brother? Çfarë nuk bën, më bëni në shtëpi. Çfarë nuk ndodh para se të filloi Big Brother? Sidomos këtë vit. Më saktë ka shumë gjëra që ndodhin njëkohësisht, meqense ka shumë gjëra që plasin njëkohësisht, ti je kujdesshëm në menaxhimin e tyre. Çka ndonjëherë krijon edhe pak tension, por ne përpiqemi gjithmonë që të mundemi ti menaxhojmë sa më mirë, të ndajmë sa më pak njerëz. Sa mundësi si ti menaxhon gjithmonë me kaq qetësi. Nuk ke ndonjë person që më të qetëson në këto momente apo qetëson vetë? Jo, unë kryesisht punoj, domethënë kam një lloj vetkontrolli, punoj me veten time dhe thjesht më pëlqen që ti shoh gjërat me qetësi në mënyrë që të marrim vendimin e duhur të gjithë bashkë, konsultohemi me stafin, me grupin e punës. Unë dua të di, një këshill nga Arbana për gjithë vajzët si janë në karrierë, si kanë edhe familje, po kanë edhe një karrierë të suksesshme. Kush është këshilla si ti jep gjithë vajzat? Si ta arrim këtë? Ekuilibrin, a? Dëgjo, po e fisja dje me një mikeshën time dhe po i thoja që ndihem shumë kesh, dhe ndihem shumë fajë realisht, ku fillon Big Brother, sepse argëtoj shumë pak kohë me fëmijët. Edhe po më thoshte që në fakt kjo është keqardhja ose ndjesit e fajt tek nënat, është shumë e përgjithshme edhe tek gratë të cilat nuk punojnë. Gratë të cilat nuk punojnë, kur rinë gjatë gjithë kohës me fëmijët, ja që mërziten gjatë gjithë kohës me fëmijët, kanë tendencën pastaj të kalojnë telefon. Dhe pastaj prapë kanë ndjesi faj, sepse ndonjë janë në telefon edhe nuk ndonjë janë me fëmijët, ose pse pashë telenovelën edhe nuk e kam mendje. Kështu që unë besoj që janë ndjesit e fajt, gratë nuk shpëtojnë asnjëherë, por thjesht ta duan pak edhe më shumë veten edhe jetën e tyre edhe pavarësinë e tyre. Në një jetë tjetër unë dua të lind burr. Jo, pse? Jo, pse? Jo, pse? Dije. Jeni të dyja shumë të bukura, shumë të reja dhe të dyja me lidhje shumë të bukura, kështu që konsiderojeni këtë punë me fëmijët se është një nga gjërat më bukura të jetës, ose merrni me frikë. Tani thonë nga fëmijët e Arbanës. Bashon si do hiqi përpara kohë, tani të do. Ikni se orat e të gjys. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit shumë, jeni shumë të mira. Faleminderit, ciao. Ha, arbe që në regull. Ja, për fëndoj. Dukët shumë bukur. Kjo fantastike. Ja, shikni. Ja, fëtyra. Ja, fëtyra. Okej, jemi në backstage-in e Big Brother, po e bëjmë mbylljen këto. Po. Ka që ishte për puntatën e parë, të e djelën trep. Shpresoj ta kemi njësë me këmë të mbarë, shpresoj t'i eshi mbarë. Ishte kënaqësi arbër që ishe sot me ne. Në basë të kena ardhë pak nga mrapa të kena lodhë, po, por... I qik, i qik. Na e bëj halal. Kemi lodhër pak. Faleminderit. Faleminderit të si. Faleminderit. Në dedikove këtë kon. Dhe shpresojmë ti të pëlqyer, ke super puntat. Shihemi javës tjetër. Ju përshafojmë. Paqin.